mira të cilat janë me prioritet dhe të realizohen gjatë tërë 4 viteve të ardhshme në sferën e arsimit me sa vjen. Ne do të ngrisim infrastrukturën shkollore. Ne do të ndërtojmë shkolla në fshatat e Pëndëshecit, në Rogov, në Rek, në gjitha ato pjesë të Pëndëshecit të shkollore. Ndërtimi i terreneve sportive dhe sallave të ubatës fizike në shkollat e fshatave dhe në qytet mbetet një objektiv i jonë. Përfshirja në arsimin e obliguar dhe zbukimi praktikës së nxënësve nga shkolla po ashtu është një objektiv me shumë rëndësi. Një kohë kur ishte pushteti lidhës demokratike në qeverisjen komunale me Gjakovë, lidha demokratike kanë ndarë për çdo vit 100 bursa. Pushteti aktual nga viti 2007 kanë ndarë vetëm 50 bursa. Ne ju premtojmë që për studentët tanë, për fëmijët tanë, do të ndojmë nga 150 bursa për çdo vit. Të dhënat kryesore tregojnë sot që në Gjakov janë vetëm 1.7% të bizneseve të regjistruara që i takojnë sektorit të bujqësisë. Nga dita e parë, lidha demokratike do të evitojë gabimet e rënda që i shkaktuar sektorit bujqësor, së pari duke ndaluar më njërë kësë përdorimin e transformimin të tokës bujqësore në atë ndërtimore, riorganizimin e fermave të vogla dhe subvencionimin e prodhimeve bio. Ne do të favorizojmë hortikulturën dhe bizneset familjarë. Lidha demokratike Deka në Gjako do të angazhohet fuqishëm për promovimin e zinxhirit prodhues, nga prodhimi primar bujqësor, tek përpunimi, ruajtja dhe tregtimi me produkte bujqësore. Ju premtoj që gjatë mandatit tonë të parë, ne do të ngrisim 3 qendra grumbulluese për pemë dhe për imet. Po ashtu, ne do të ndërtojmë rrugën tranzite nga hyrja në detim të Prizrenit deri tek hyrja në detim të Prishtinës. Ky projekt do të mundësoj krijimin e zonave të reja të banimit dhe zonave komerciale dhe industriale, duke hequr presionin urbanistik që është krijuar në pjesë të tjera të qytetit. Në kuadrat e mjedisit ne kemi dy prioritete kryesore: së pari, përgatitje për funksionalizimin e kolektorit të ujërave të zeza, dhe së dyti, synojmë që Shkukza dhe Çabrati të shëndrojnë në qendra rekreative sportive një ditore. Këshilltar të Komendit Komunës së Gjakovës nga Lidha Demokratike e Kosovës. Që këtu për një shumë, për do të dërë një lëjë për pare, sepse për ju do të votoj, për ju do të votoj Gjakova, edhe juve i nërti përkrahim sot me nivellin më të lartë të Lidhës Demokratike të Kosovës. Inderuar e kryetari tani shumë dhe jashtë shumë i stokut, që jemu sa firë këtu e në kandidate për kërëtar të unikut me qenëse për shëfë që është këtu njërëzitar me cilët ne do të fitojnë, sepse motoja jonë është që ne të fitojnë komunën, kjo do të fitojnë Gjakovën, Rand Parë, edhe pas taj të fitojnë Kosovë. Fitore tona jenë fitore të lidhura. Nërën jemi bindur që në qovë se dikush e meriton fitore në këtë Kosovë, e meriton një Gjakovartë. E meritoni sepse ka herë dhe këtu kisha dilema me vetën se si të ta definoj Gjakovë. A është qytet i dinitetit, a është qytet i krenaris, a është qytet i dhimbjes, dhe ju keni gjitha.
Jo dhe keni krenarin e juaj, sepse keni dhanë shumë për këtë liri të Kosovës. E keni edhe dignitetin e juaj, sepse keni duruar shumë. Keni të pagjetur shumë, keni dëshmor shumë. Keni njerëz tri që janë flijuar për këtë liri të Kosovës. E keni edhe dhimbjen e juaj. Cilën duhet ta kuptoj Kosova, cilin e kuptoj lidhe demokratike, dhe për cilin e jemi të ndërgjeshëm shumë, por dhe jemi krenar për veprat e juaja, për kontributin e juaj. Dhe unë jam bindur që Gjakova, shumë pak se tjerët, nuk ka përfituar kërshi kontributit që ka dhonë për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Dhe unë ju premtoj se ne do të bëjmë çdo gjë, edhe nivel të vendit, edhe me kandidatin tonë për kryetar të komunës Gjakovës, që Gjakovës të ja kthejmë, edhe pse kurs mund të ja kthejmë, atë çfarë Gjakova ka dhënë për Kosovën, atë çfarë Kosova po jap për Kosovën, Gjakova do të bëjë ndryshime të mëdha. Ndryshime mund ta bëni me njeriun që ju dhe ne kemi kandidat për kryetar të komunës Gjakovës, me doktor Luan Golën, i cili po tregohet shumë i përgjithshëm, i përgatitur dhe i ndërgjithshëm për punën që do ta bëj, për besimin që ju dhe ne do t'ja japim. Dhe unë ju garantoj se edhe ne si Prishtinë, edhe si Kosovë, dhe Gjakova do t'jetë si në përstoj që doktor Luan Golës t'ja japë një votën, t'ja japë Gjakova votën sepse do t'ja japë vetë vetës. Ju ftoj që këshilltarëve tanë të kuvendit komunal, cilë tash do dalin këtu për para, t'ju japim votat, t'i përkrahim shumë. Melinda Tahiri, sociologe. Numër 16, Artan Malota, sociologe.